Kryeqyteti është zgjuar sot pa makina. Qendra e tij është mbushur me bicikleta. Në kuadër të ditës së mjedisit dhe qarkullimi në unazën e vogël u ndalua. Bashkia e Tiranës ka zhvilluar një serë aktivitetesh përgjatë unazës së vogël dhe sheshit Skënderbej. Qarkullimi i automjeteve është kryer i kufizuar, sipas një plani lëvizës që ka orientuar bashkia, në mënyrë që kjo të jetë dita e qytetarëve. Kryebashkiaku Velia i celebroi sot 5 shifte me bicikletë si pjesë e aktiviteteve të 22 shtatorit pranë monumentit të Skënderbeut. Ada dhe Ermiri ishte çifti i parë që celebroi kreu i bashkisë Veliaj, një ceremoni të veçantë i cili shpreu kënaqësinë e kurorëzimit të martesave në ditën pa makina në kryeqytet. Zotëm ta celebrojmë sot sepse sot është një ditë ku lëvizet lëshë, njerëzit mund të vizin me bicikleta dhe ne jemi të pasionuar mbas bicikletave dhe nuk ishte ambient më të mirë duke pasur gjitha njerëz afër kalimtarë të cilët nuk kanë frikë nga trafiku, as buri, as një zhurmë. Kjo ide ishte të dyve dhe pastaj fati, le të themi, na zgjodhi që të vim këtu këtë ditë.